Në gjithmonë kemi diskutuar për tema politike dhe më duket pak e qudishme që ne do të flasim fillimisht, do të flasim për uh, letërsi, sepse e shkuar e pakryer është romani, më i fundit letë themi, <laughs> romani i Erma Lasimes, një liber i bazuar në një njëgjarit një të vërtetë, biografia apo një, jo autobiografi, po biografia e familjes të ndërë. Dhe dhe uh, ullëtimi, ullë përshkrimi paka shumë i gjyshes më tepër, mm -hmm. por për mes gjyshes edhe i element dhe tjertë familjes. Por është historia, paka shumë historia asaj, e ka pasur historinë më dramatikë dhe më të bukur për, tu, për tu të treguar. Uh, uh, më lejo të të them që është ndër libra që mua më ka emocionuar. Falemderit. Uh, do e thënë dy libra dhe tani mua më kanë bërë që në fund fare të qaj. Edhe një për kërë dy librave është libra jo. Se në do të ashojmë tani, është është një libra që nga të regonë rëjnë të tua të Gjakovës. Një libra që filonë hershëm. Uh, shumë interesant momentin bëjemrit Hasimja. Në fakt është një grua që a ka lënë këtë mbjemër. Po, se është, si është, është, është mbiemër matronimik, është shumë i rrallë, zakonisht shqiptarët kanë mbiemra edhe për shkak traditave, merret si mbiemër emri i babait, pastaj i fisit, i fshatit e tjerë, po shumë rrallë emri i, i një gruaje. Historia është relativisht e thjeshtë se mësh dashur të gërmoj për mm -hmm. për librin 5-6 vite për të mbledhur gjithë informacionet nga njerëz të vjetër, ëh dhe është paka shumë e thjesht, është një grua e cila merë gjakun e... Shocit. E të shoqit vetë që, që ja këshin vrarë. Dhe djemë të asaj, pasaj më vëndë thiren djemë të asimes. Mm. Nuk, nuk i thrasim më me emrin e babajt, mm -hmm. sepse akti i saj në atë moment ishte, ishte dhe shka shumë e veçant për, për një grua për të bërë. Mm -hmm. Dhe grua me këgja karakter të fortë Edhe në fakt edhe me gjithë informacionin që ka marrë për për ose gjenealogjin e familjes, është pothuajse si një familje matriarkale. Domethënë pothuajse gjithmonë figurat kryesore në familje kanë qenë kanë qenë gra. Për të ardhur tek Ana, që është gjyshja. Gjyshja. Është emri vërtet në Ana e thirrnim ne të gjithë, emri i gjatë me Liha, Sheremeti. Mhm. Uh -huh. Domethënë nga Gjakova, po edhe pejën e kanë pas gjithmonë shumë të afërt dhe ëh uh, uh ka qenë uh, emri është shëritur në një familje me me mirçeni në fakt. Ëh mm -hmm. uh se jo të gjitha gjërat janë shkruar në libër, uh, kanë pasur shërptor Zezak nga Afrika e, oh. e, e e, Veriut që i trajtonin si njerëz të, të, të shtëpisë. Do kan qenë shumë të pasur, por uh, nga ana tjetër edhe shumë njerëzor dhe me një lloj sensi kështu hedonizmi, do një lloj shijimi të jetës, po pa ëh uh, si të është pa u futur shumë në ato rjedhët ekonomike ose në streset ekonomike. Dëm, e, jo për. dhe aqë familje si përmarëse, Marse, si që në shumica familjeve të Gjakovës, po më atër për një familje që, që jeton të jetën. Në thënë në kontrast të plot me atë që farë vjen pastaj me, me pjesën e dytë të jetës gjyshes. Një jetë e, e këtër për mdys, pra një grua e rritur kështu, i duhet dhe mbetet në Shqipëri, mbyllet kufirin e dimë se që farë ndodhë, një prej familjeve më të prejkura, familja e gjyshërve të tu nga ana e babajt, me gjashtë fëmi, të jatin të shoqin e ja burgosin. Si shumicën e Kosovarve oh, që vinin këtej. Dhe unë do të pyës edhe për një moment në fund të libri të është shumë e bukur, por uh, ti si e mba në mund gjyshen, sepse gjyshja ka ardhur, një grua e fort, një grua e pa, do e thënë, kishtë e një kod, kishtë e kod i sa inderit i karakterit, dhe se si do arin të mosta ta prekte të këtë kod ajo nuk diskuton të më varë fërri, skamje, tjere tjere. Digniteti ishte shtylla e saj dhe kështu është Ana në Liber. Si ka i qenë në sytë tu gjyshja, Ana? Unë e mbajme me dy faza. Në, në fazën e parë ka qenë ka qenë një person të mami hekurt, mm -hmm. dhe një person shumë autoritar, dhe nga këta njerëzit që të kontrolen me shikim, mm -hmm. pa të thënë asgjë, dhe -ja ti jeti që e ke për detyr të kuptosh oh. se qëfar kanë dhe mendje. Uh, por nga ana tjetër ka qenë edhe personi më i dashur për nipat edhe mbesat. Mm -hmm. Shumë autoritare, por edhe shumë e dashur. Nuk ishte tipi për këdheljeve i lastimeve, po, po për në, në, në time si fmi ishte, ishte një nga personat më të dashur, le thejë mos më i dashur dhe, dhe në fazën e dytë pastaj në momentin që ajo fillon edhe vuan nga nga Alzheimeri, aty fillon edhe shndrohet gjithajë jo pjesa e, e ashpërsisë, e ruajtës autoritetit bia, i filon edhe i humbet e, lidhjet me, me botën, përfshia edhe me, me vetë familjarë të vetë. Dhe kjo është një moment tjetër pastaj, ku ti e shikon atë qenje që ishtë aqe fort, aqe krenare, aqe dinjitoze, e shikon pëthuaj se të trembur, të hutuar në një loj bote që, që ajo nuk e njethe, nuk e kuptonë ma. Dhe kjo është një moment ku një moment transformimi, po edhe një moment që për ne silë të gogja, gogja, ndjenja dhe edhe mirësi dashuri e përkëdhelje. Aty është e momenti ku ne jemi përkëdhelur me gjyshen, si të shkur përkëdhelit, na përkëdhelte e përgjafon me putim. Kurse në pjesën e parë, pas ka qenë komplet tjetër person. Do thëmë, mund, mund ta akrasosh me, me ato zonjat e, e rënda në, në, në Angli, këto të vjetër me gjithë ato kodin e vetë, e gjyre dhe tja, që i respektonte dhe i i mbante me të gjithë njerëzit, do me e kuptoj. Edhe me edhe me me të shoqin, me gjyshin tim, i cili asnjëherë si s'e ka thirrë në emër, se respekton ato zakonet e, vjetrë, e vjetra, e thishte njëri, oh. po, e thishte. Po. Po, e thirrte njëri, njëri, do po, po them gegnisht, sepse nuk mund ta thirrje burrin në emër, do nga njëra anë, i respekton të autoritetin ati si bur, po nga anë atjetër ishte ajo që ishte zonja shpis. Në, në shpi bëhe qarë qar, qar, qar thosht ajo. E kuptoj. Uh, Qëfar elementi me ndonë që ke nga gjyshja? Ka ndonë një që ti me ndonë që e ke nga? <laughs> do doja të kisha shumë, shumë gjyra nga gjyshja, po me ndonë dhe... Po them do doja, se nuk... nuk... Gjitha të gjyrat pozitive në të ishë, nuk, nuk jam mund që mund t'i them vetës që i konstatoj vetja. Po do doja që t'kisha dhe sensin maksimal të dignitetit dhe krenaris që, që e pati uh, gjatë gjithë jetës, dhe dhe një loj sensi shumë të fort e, edhe familjar, po edhe e, me një stik të fort të, të mbjetesis dhe të mbrojtjes së, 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 së njerëzve që kishtë të rotull. Të, të, të kjo pjesë ishte një person që ka bërë sakrifizat të rëzakonshme, si shumë njerëz në ato kora dhe shumë njerëz që vazhdojnë i bëjnë edhe sot. E, njëri që vetën e vinte praktikisht gjithmonë të, të fundit, po ishte gjithmonë e gasme për të sakrifikuar, dhe me një sens detyre dhe përgjësie që që prapë dhe sot e kësa dite unë vazhdoj t'ja kem zili. Dhe më dhe pavarësisht se punon të pun zakonisht të vështira, për shumë dhe punon të pun punon të për një regjim të cili në urente me, me, me ADN mm -hmm. dhe, dhe prapë për shumë kërë vinte puna mund të ishte esmurë, mund të ishte me temperaturë, me, me gjitha problemet, prapë më pun të shkonte dhe respekton të orarit një një për të ruajtur dignitetin e vetë. E shartë. Pa neglizhuar asë një herë asë gjë. Korekte. Fliste, për shumë gjua e gjyshës. ajo fliste gjakovarë që kam minë. Gjakovarë, po po, gegnishte gjakovarë. Si e fliste e me për shumë, për shumë do një gjyshet kam betur nga ka gjyshet. Kam betur, është një një si, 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 si vjersh, vjersh e vogull që, që ma thonë dhe më kërë isha i vogull, dhe në mbaj mend që atërë, Ermal Pasha, Komte Trasha, Durte Hola, faqet si Mola. Uh, nuk kanë e gegnistët madhe këtu brenda, po ishin këto. Pasaj unë i maj me në shprejit e, e gjyshës edhe të gjyshit, edhe gjyshit fliste uh, gegnistën e gjakovës, në mata njerë nuk e kanë ndru dialektin e vetë, në qenë brezi i, i babajt edhe pasaj qajave ja, dhe halave që e, e reduktuan, Po edhe përda në eruan e në, në, në eruanin, se thush pjesën e fjallorit, por e shfashin vetëm në momentet Kur ishin me, me Gjakovar të tjerë. Ndoj fjalë që të kanë betur nga gjyshja për shumë, ose në shpi që kanë betur, që ju a... Va... Fjallë ka plot, po tani nuk është se më, më, më vinë bend, më kujtojnë, më do, për shumë për thonë, lokumet. Mm -hmm. Lokumet që kanë qenë, kur vinte me bujtë, të ne me bujtë, në mm se... -hmm. Nuk është krisht, të skrisht, është, është gegnisht me bujt, dhe më të, dhe, dhe flinte të, të mm -hmm. Dhe direkt e dinte që kërkesa jonë ishte që të na bënte llokume. Llokumet janë disa petulla, po që bëhen me me kos me vezë, çaj edhe unë se i kam nga ajo. Uh -huh. dhe pa vaj, domethënë nuk thithin vaj, bën jashtëzakonisht të mira. Dhe ne i kishim shumë shumë qef. Domthonë kur vinte ajo i kërkonim llokumet, i bënte, e dinte, i kam mësuar dhe mami, pastaj edhe uh -huh. ai bën dhe mami edhe sot tek sa ditë. Dhe dhe më thënë dhe, dhe kur dilim rogu i thonim njëzi që nga ka bëjë gjyshja a lokume dhe që ditë është se si gjithë kanë në kohë ka të lokumin po, me, me po. gjelatin, me, me sheqer e këshu në kohë që kjo ishte tjetër, tjetër gjë uh -huh. e njëta gjë pasaj me dy tre gatime të ndryshme uh, po përveç kësaj dhe të dy edhe gjyshja edhe gjyshi po sidomos gjyshja edhe përshka këtë dramës uh -huh. vetë se në ritmin e vegjël dhe të gjithë e dinim që në kokën tonë bërthama familjes tonë ishte diku tjetër, domethënë qendra mm. gravitacionit ishte Gjakova. Domethënë imagjinoni një fëmijë i vogël si unë tashi që flen në në sallon me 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 gjyshen, se dhomë me kuzhinë kanë qenë atëre. Okay. Unë flia dhe mund të ndilte gjumin në orën 3-4 të mëngjesit dhe shikoja që ishte mbush një një tavull të madhe me bishta cigaresh, domethënë e dinën dritare dhe dhe mund ta gdhinte gjithë natën. Dhe në çdo gjë që ne e pyesnim ose që çdo gjë të bukur që kishte me na tregu fillonte me vllajin e vet, Gjakov. Me Musin. Me Musain, të cilin e kishë lënë e kishë lënë të vogël fare. Mm -hmm. E kishë lënë të vogël dhe me atë e kishte lidhje më të fortë, sepse e ka humbur, e kishin humbur mamanë tyre, dhamën e tyre shumë herët. Dhe si thush, ajo automatikish mori rolin e mamas, e nënës, në shpi në raport me vlajnë e vetë më të voglin, se tjerët ishi më të rritur, pasë në raport me vlajnë e vetë mori rolin e nënës. Dhe, dhe në fakt edhe kërë u godit nga Alzheimeri, ajo nuk e haroj pikrish të vla. Kjo ishte gjëja e fundit që ajo dinte nga kjo botë. Dhe në gjëja, lidhja e fundit që ajo kishte me këte planetë. I të gjitha, praktikisht, harrojt edhe fëmijët e vet dhe gjithë, gjithë mm -hmm. nuk kuptonte më asgjë nga s'kishte më asnjë lidhje me këtë planet. Ajo gjë që vazhdonte dhe thoshte ishte që kam një vëlla të vogël në Gjakov. Kjo ishte gjë që mbati më. Kur u thash ju emocionova, është pikërisht takimi me këtë vëlla, pas 40 vjetësh nuk s'ka bërë. 44 vjetësh praktik. 44 vjetësh ndarje dhe aty ka një emocion shumë të madh, njerësor, një emocion që në fakt i shumë shumë të vërtetë të desh të punoje me atë moment që ajo takohet bas 24 vite shme të vlajnë, si e mendove, si do të ndërtoje, si... Sepse është një gjithë shumë e fort, edhe unë e theme, emocionin do njërë të mpak, të, të bënd, mos të thua ashtu si që është, po ti nga kësirë një fotografi, më shovë dhe hala mirën, mira që e hala jo. Mira, po. Hala mirën, me mosajnë edhe me kushurin, të një prindbesat e saj që se kishim parë, e një, një përmes të të prinderve të tyre, Pa. anën dhe kur u përbalën me një anë e cila një moment përqafoj të vlajnë dhe pas të e për ti kushje ti. Si e, si e përpunove ti këtë moment për ta s'jelë? Me thënë, vërtetën, nuk më shdashur të, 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 të kryoj realisht, dhe më thënë dhe kjo ma që pakat e knajsin e, ose pretendimin e të qenit shkrimtar se nuk jam historit kanë qenë aty, kanë qenë gatshme kanë qenë dhe historia është, është, është mendoj më dramatike se sa do të kishtë e kryuar edhe personi me përfiturimin më të madhë të, të, të dramas. Kështë që më mëshda shëthisht të imbledhë, për këtë po kam margjuar gogja ko me vite për të imbledhë gjitha historit dhe për tim bledhë dhe ka pikë ndryshme, nga njërës të, të ndryshme. Që kanë qenë prezent në takim? Po, sepsi kanë bledhë për shumë një sken si uh, skenë në vitet 7-10, në fund viteve 7-10, vina ensambli Shota nga Kosova, mm -hmm. uh, japin shfaqe këtu drejtori shkollës muzikës që ishte dhe drejtu i grupit Sababy Tyqi. Se personajet janë gjitha reale aty. Mm -hmm. Sababy Tyqi për shumë uh, është uh, një person shumë njohër atje, dhe ma autoritet në fushën e artit. Dhe vjen këtu, po nga që ishim të me familjen, marin leje për ta marrë gjyshen time dheri në kufi, mm -hmm. e qojnë në kufi, në kufi një tjetër kushëri i familjes mm -hmm. shumë i rëndësishëm me pozit në atë ko, Kosova kishtë akoma autonomi në atë ko, mm -hmm. ju kërkon rojve Jugoslavit kufirit që ta lejojnë që të futet, mm -hmm. ta lejojnë sa për të taku familjarët e vetë që ishin 300 metra larkë, shifeshin dhe më shumë larkë dhe kishin dalë gjithë mm -hmm. për të aprit. Dhe roja Jugoslav që i thot, po deshe në e lem, po nuk do t'ju prishin punë shqiptarët. Dhe, pun dhe kuj thot, okej, okay, atërë dhe nuk e lem. Imaginoni dhe shi situatën, që këto janë gjëre që unë i kam marrë vesh më vënë, kur kam intervistu pastaj nga, nga ana e Kosovës. Unë e dia historinë nga ana e, e, e Shqipërisë dhe imagjinoni tash se sa si si, si si se si nuk ka nevojë të çati shtosh kësaj historie kur një polic jugosllav me gjithë imazhin që kemi ne të gjitha të gjërat tregohet më njerëzor dhe më i gatshëm për të për ta për ta mirë kuptuar dramën se sa ai tjetër që është shqiptari Esha. i njëjtit gjak dhe ADN që është në në, në anën tjetër madje fotografinë e Verogës nga brapa. Kështu që njërës... gjitha gjitha këto gjëra kanë qenë si tush kanë qenë relativisht të gatshme. Edhe ke te skena fundit, për shembull, aty mbas gjysmore ata që ishin aty prezant, që mos e ma treguan më vonë, ata kishin 44 vite që pritnin të takoheshin bashkë dhe nuk duruan më dot më tepër se gjysmore. Mbas mm i ndan, mm -hmm. sepse nuk e përballonin dot më tronditë është e madhe, sepse ajo e e haronte dhe e i rikthe emocionin nga fillimi për vetëm njëri që që njohun në këtë botë derisa iku. Ö, është, është shumë emotive e gjithë në gjarja, por kjo është familja e... Kjo është <gjë> familja zgjerua rasimja. Mm -hmm. Këtu janë dy nga tre vlezërit që patë në ardhur e tërë në, në 36, në një menishtë në 36 në kanë marë në, në shtetsin shqiptare dhe qakulloni me disë Gjakovës për Izrenit edhe Tiranës, vazhdimisht, mm -hmm. që blenë një shpidhe në Tiranë dhe pastaj vendosën për tartë këtu, uh, gjyshja ime është ajo majtas. Uh -huh. Mm e para, në reshtë të dy? Me, po, e, ulu. e grue, e vjetër të me, po. me, me, me gjaket, uh, që ka një, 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 një vajzë të vogël, po, është, është goca halës, ndërsa gjyshi është a i një aty pasë, dhe unë jam në kratë e gjyshit, mm. i vogël aty vërtet. Do të thotë, janë dy vëllezër secili me pjesën e vet të familjes, gjithë jetonin të tre vëllezër fakt jetonin në të njëjtën shtëpi, po me tre ndarje të, të ndryshme, siç e kishin zakon në ato kohra Kosovarët, Kosovar, kështu që këto janë pasaj pjesa brezi i dytë dhe poshtë janë pasaj të gjithë brezi i i i tretë. E qartë, brezi i tretë i cili në fakt ritakohet në Gjakovë, hasimet e Gjakovës përsëri takohen. Po, po këtu? <laughs> ja, këtu është, këtu është tani familja e, e, e bashkuar, e ribashkuar, në, për, për para një vitin, shtator, dhe këtu janë një pjesë, se nuk është se janë të mm -hmm. gjithë, po kemi qenë rëthi 160 veta aty, nuk kanë dalë gjithë ndoshtë në të foto, e, të ribashkuar, dhe më thënë qofë nga ta që kanë qenë foto, qofë të tjerë, pastaj që e, nuk kanë qenë, kanë ardhë nga Prishtina, kanë ardhë disa dhe nga, nga jashtë, nga Tirana, ose po, shumë a i, i ullur po është aty për para me, është Milot Hasimja, është gazetar shumë një orë në Kosovë, që që i kemi kolegë, aty brenda pasaj ka arkitekt, ka mjek, ingjinerë. E kuptoj.